kemi për një këtë 700 të arrestuar, si quhet kjo si operacion? Operacioni Tempulli. Tempulli është një operacion se jamin dhe janë arrestuar 700 njerëz. Ka futur në burg kaq njerëz sa duam të nxjerrim me amnistitë. Tani ne po përpiqemi duan të bëjnë amnistitë të gjithë të dalin njerëzit. Kaq dalin me amnistitë. Kaq dalin me amnistitë dhe nuk bashkohen tani, nuk japim votën këta që të dalin kaq veta, po kaq janë arrestuar dhe mazalla nuk arrestohet kur një njeri me nivelet që arrestojnë këta poshtë shpërndarësit të Siamin, këta poshtë më që marin ato dozat i shpërndajnë ata dhe arrestohen. Këta lartë me mazalla njeri të asë njeri. Nuk arrestohet njeri. Dozare. Qa ndodhë tani ti? Ky është një operacion që nisi me fillimin e vitit shkollor. Se më po filluar qelit, po plasin qelit. Në mesin e shtatorit. Po plas burgu. Tempulli 1 ka nisur në 15 shtator. Tempulli 1, e? Vitit kaluar. Tempulli 2 nisi me semestrin e 2 në janar. Në mesin e janar. Tempulli 3 me pushimet e vetë. Tani, gjatë cej kohë, kush arrestohet në për qytetet e mëdha, përsisht për shqitjen me pakicë të lëndëve narkotike, pra përfshihen në këtë operacionin Tempulli. Edhe pse janë kapur shumë, janë kapur ja 5 kg kokain, ja 500 ca kg kanabis, janë kapur disa kilogram heroin, sasia e kapur, dhe gjërësia, pra, ka arrestime nga Barancuri deri në Samil. Shtrija është uniform në gjithë territorit. Edhe pse në pamjet parë duket si, si të mund, si një aktivitet propagandistik, shtrija e gjërësis, pa dashur nga ka dhën një fotografi të gjithë territorit të vëndit. Shpërndarja ka qenë nga provincat më të humbura të vëndit, deri në kryqytet. Për masat e shpërndarjes lëndëve narkotike dhe të konsumit, zona urbane, zona rurale, qytetet e mëdha, qytetet e vogla, nga ekstremi në veri, janë të frikshëm. Dhe këta janë të gjithë përdorues. Tenden edhe në zonat rurale, thua ti. Tani janë nga Bjeshkët, që nga Bjeshkët e Malësisë deri në Bregdetin e Fomit. Ne mbjellim vetë dhe pim vetë. Ky është një element tjetër i që i shtohet se depresioni që ka shoqëria. Tjetra, numri ka qenë madh i arrestimeve, se policia ka bërë pjesën e vet. Hetimet i ndjek prokuroria. U kam ndjekur disa raste. Të këtyre. Ka raste si janë kapur me doza minimale dhe dozat nuk janë më gjysmë grami apo 1 gram. Doza ka shkuar 0,2 deri 0,3, një gjysmë doze dhe i doze plot deri 0,6. Pra dhe ata ja kanë ulur margjin e peshës. Kush është problemi kësaj? Kjo kapja në mënyrë masive i ka dhënë një mundësi pjesëtarëve të sistemit të drejtësisë të korruptuar të bëjmë para. Ndihu një rast, nuk ishte kapur as dozë, po biseda telefonike. I duaj 17.000 euro për të dalë. Pra për të dalë me kusht. Që ky si proces të mos kthehet në një proces gjop vënje, ndaj këtyre, se këta shpëndarës janë, këta në fund do vend i gjenë ato. Po janë të rëndësishëm, do vitë dikush më i madh, ai që kërkuam ne, do vitë paguaj për këta, do vitë paguaj avokatin, do vitë paguaj prokurorin, do vitë paguaj dhe gjykatën. Pra, ky si operacion thash ka të mirat, ka të këqijat, që mos na kthehet kjo pjesa tjetër. Te kjo pjesa problematike që po shikojmë mbrapa, që ndërkohë ne duam të boshatisim burgjet me amnisti dhe se kalojmë dot, dhe nga krau tjetër duke i mbushur me një strategji e cila nuk na çon te pika fundore. Kush është pika fundore? Ti po preve furnizimin. Këto 2 muaj ylli ka pasur një të mirë në terren. Çka ka ndodhur? Për fat mirë, furnizimi nga Amerika Latine është bërë pak i vështirë dhe kilogrami shkoi nga 18.000 ka shkoi 24.000 euro. Pra, një rritje kaq e madhe nuk ka ndodhur, ka vite që s'ka ndodhur dhe kaq e menjëhershme. Rritje madhe thotë, ja. Kjo tregon që tregu aty po lëviz. Ajo gjëja që ata që ai specialisti i TikTokut pak më parë thoshte ata që bëjnë gjuajtjet. Ato gjuajtjet nuk bëhen nga ata që presin fundin e muajit për të Marrokën. Ato gjujtjet bëhen pikërisht nga ky vin nga kjo fash e shoqërisë shqiptare. Gjithsesi, operacioni tashmë është futur edhe në kuadrin e një operacioni tjetër zbatimi i ligjit. Po mundohen që të krijojnë një strategji për të mbajtur sa më larg shkollave, po këta që janë kapur pikërisht pranë shkollave.
Dhe kam patur rritje shkondarje brenda shkollave. Pra, edhe brenda, sidomos në shkollat e mesme, dhe problematikë më shqetësuese ka qenë përfshirja e tyre dhe në shkollat nëntëvjeçare, sidomos klasat e 8-ta dhe të 9-ta. Fiks ajo batuta e famshme e narkotrafikantëve viteve të 10, fëmijët tuaj janë e ardhmja jonë. Me sa duket, ata po ndjekin të njëjtën strategji. Po efekte ka pasur kjo rastim apo një bie mirë angrihen? Të çmimi është rritur. Është rritur çmimi? Është rritur yllë. Sigurisht duhen taktika të reja të përdoren. Tani kanë marrë të rinj këta. Po sigurisht, ajo është, shikoj, gjithë ky treg përdorusis, ata do bëjnë njërën që ta gjejnë. Do të vetën ata tani, po. Pra, ata do ta gjejnë produkt, do gjejnë një formë se si ata do ta marrin produktin. Pra, do ndryshojnë format, do ndryshojnë taktikat, do ndryshojnë mënyrat, përsa ko që ne nuk kemi një strategjit qartë, dhe një strategjit nuk e bëjnë do të vetëm policia e shtetit, nuk e pa mundu. Nuk e bëjnë do të vetëm toksikologët. Sa toksikolog, a i për mua, deri para pak vite, njëri u mi famshëm, një jam kryqytet, ishte Ziniu. Doktor Ziniu, toksikologu, ishte njëshi, njëri u që të shpëton dhe jetën. Ndërhynte në momentin më decisiv të jetës. Ne sot ndodhemi në një situatë tillë thash, që na ka çuar drejt një mingopi ose te ingopje të burgjeve dhe nuk kemi ende një strategji kombëtare çfarë do bëjmë me këtë fenomen dhe si do ta shpëtojmë të ardhmen e këtij vendi, që është ky brezi që duke i dhënë dhe efektin e narkotikëve brenda, atëherë ku po na çon? Konsumi i drogës në Shqipëri ka arritur nivele të jashtëzakonshme. Unë kam thënë tjetër, po them, elita shqiptare është e zhytur në kokainë. Se pide elita. Fëmijët shqiptar po fillojnë me drograt e forta. Adoleshentët shqiptar me kokainë dhe heroinë. Pra ne kemi një problem, të drogës në Shqipëri. Se ti thua që elita jonë pi, ha? Po. Kokaina është bërë mod e elitës shqiptare. Mod. Parat e lehta, rendja mbas luksit, i ka nevoja për adrenalin, i ka quar te kokaina. Fundjavat janë zjarr, do të thoja. Urgjenca, le të thoj urgjenca e zakonisht. Aty përfundoi te shërbimi teknologjik të toksikologjisë. Tani po, se i përzihen drograt. Një mjek, shmjek i njohur, më thotë që ndërsa ju flisin për TikTokun, për moshat e reja, thot, duhet diskutoni nivelin e kancerit të stomakut dhe të zorës që ka arritur pragun e moshës 20 vjeç. Do të pyes. Pse? Stresi. Pse? Dhe ai më jep argumentat. Stresi emotiv. Një. Jeta. Fast food. Se këtu hanë dhe këtu. Pjetë energjike. Po, pa. Gjitha këto. Ku po e qojmë të? Ku po e qojmë të armën? Vrasja e njeriu. Ku po e qojmë? Depresion. Kush e ka fajn për këtë? Pa tjetër që dihet kush. Gjithë shoqëria. E ka familja pra. Po si familja? Ne themi aty është bërthama, ne themi rregullat, ne themi shkolla. Në radhë të parë është familja. Jo, fillon që aty. Kemi familjen sot. Ja, pra familja vrau babai. Baza, po pra, po baza është familja në momentin që familja tjetër svarros. Jeni dy prindër, sillni një jetë në fëmijë, të gjithë mund të bëjnë fëmijë. Mjafton të kryesh seks edhe të mos jesh infertil. Ajo gjyshi atje kishte. Çka qëndron që ti a edukon dot fëmijën, ti siguron disa gjëra fëmijës sepse në familje ka rregulla, ka baza dhe s'mund t'i lëm gjithë barrën t'ia lëm shkollës. Apo jo? Patjetër. Dhe ushqimin, se ashtu si është fast food është dhe slow food, me që se po flasim anglisht, po është ai ushqimi shtëpisë. Dhe ne, nëse gratë do kenë më shumë mundësi, do jenë dhe më të mirë paguara, do kenë dhe kohë të reduktuar në punë për shkak se kanë fëmijë të vegjël, atëherë do gatuajnë edhe më mirë, edhe baballarët e kanë mundë, se s'mund të arrim në disa maja të flitet vetëm për TikTokun kur ti nuk e respektim të kontratave të punës, se njerëzit janë të frustruar sepse nuk u dalin paratë në fund të muajit dhe stresi do shkojë tjetër kund. Se dhe në fund të fundit dhe telefonin, fëmijët me teknologjinë dhe telefonin i çojmë ne, se ku i gjeti një fëmijë 8 vjeç telefonin apo jo? Ja, je prindi. Në momentin që nuk edukojmë prindrit, pra familjat që të jetë të shëndosh, atëra po gjithçka fillon në Ermelinda e saktë. Do jemi në Keliza Bërthama është familja dhe fillon aty pra. Dhe te ne nuk fillon aty realisht, ndeshmërisht, pavarësisht se ne përpiqemi shpesh t'i hedhim fajt faj bet kyrk thot një fjalë dhe nuk e vesh njëri të gjithë jemi. Gjithë bashkë kemi fajtor.